Ti je thjesht një nenexhi që lexon nenin edhe thu ky është neni. Ti je robot. Ti nuk ke legjitimitet. Ti je robot. Ti nuk ke legjitimitet. Ti po punon me komandë tani. Dhe për sa kohë që nuk ke legjitimitet, ti natyrisht do t'i humbasësh drejtën. Po e ke gabim. Nuk ke legjitimitet. Por unë po i hap kutitë, e ke pa që i kam hap. Nuk ke individ. Unë i kam hap. Nuk i ke hapur. Kutitë po. Sepse t'i ka rrëzuar. Po e ke gabim. T'i ka rrëzuar. E ke gabim se s'i ke ndjek, informo, ore, duhet të informuam këtë studio, ç'është kjo histori. Ti shpure. Ky nuk e di që do hapet Durrësi? Shpure dy prova, ato dy prova, po. Ato dy prova të prodhuan kazusin e Edhe me ato s'je dakord. Jo, ato i ka marrë Kasi, o burrë, përderisa Kasi ta ka dhënë drejtën, nuk kam drejtë unë. Po pse kush është Kasi, o burrë, zoti në tokë është Kasi? Ore zotëri dhe njerë, ti je kundër vendimit të Kasit, a je kundër Po patjetër që jam. Ti je kundër vendimit të kolegjit, po, a je kundër? Po. Nuk ke drejtë zotëri. Si nuk kam drejtë, po pse kush ti e vendos këtë punë? Po këto dy e vendosin, jo. Po jo, pra nuk e vendos ti, do shkoj në kushtetuese unë. Po çfarë do, shko ku duhesh shko. Jo, pra se nuk e vendos ti, s'ia ke idenë. Nuk keni Por ti s'e ke lexuar fare ligjin. Bashko me partinë, shkoi kryetari, Po, se çfarë bëj unë është puna ime. Ti bashko me këtë dush ti. Ti s'ke lexuar ligjin në burr, po flet për çfarë? Ndaj u rrëzon Kasi ju. Ore po flet për çfarë? Po flet do tani, fillimin flet në energji. Po ne do hapen kutitë. Flet për çfarë? Pse Kasi pranoi provën time? Për çfarë? Po flet ti për çfarë do zotëri? Pse Kasi pranoi provën time? Vendimeve të institucioneve që ligji ka caktuar kush po e bën legjitimitet. Mbaroj. Tani se kush po e bën zhurmusin duket. E di ç'të tha Auloni, të tha përfaqësuesi inteligjencë artificiale, të tha je robot. E kupton? Robot. Të ngriti. Robot. Mos e shiko Edhe nenexhi. Përballë. Edhe nenexhi, se lexon nenin edhe thotë ky është neni. Ti je pro nenit, ti nuk shkon kushtetuese, se je me nenin, ti je me Kasin. Po pra, ndryshim neni, po ti s'fiton asgjë në këtë. Po. Anduena. Ku e di ti çfarë do fitojë nuk flet. Ti ke thënë se hapen dot kutitë. Nuk flet. Ja ku hapen kutitë. Ku hapen? Ti ja do hapen kutitë. Po ku hapen ti ti jam kundërshtues, po hapen ti. Ore çfarë thotë ky? Ai ka lexuar lajmet ky apo jo? Po i kam lexuar mort, aty ai fitove drejtën. Po patjetër pra. Po s'ke fituar më zotni, pse po vete? Meqë nuk është gazetar, është i painformuar ky më burrë, çfarë çfarë diskutimi me këtë mund tani? Po ti mor the, pse po vete në gjykatë kushtetuese? Për çfarë? Po shkoj për gjë tjetër kushtetuese. O Ben, po se paske ndjek mor burrë. Ore, ai janë dy gjëra, o Ben, edhe ai humben kolegj. Ai humben Po jo, pra jo e ke gabim. Po çfarë ke, po çfarë E ke gabim pra se nuk paske kuptuar. Çfarë kërkon më burrë ti zot? Ore, ç'është ky? Po jo, ç'është ky çfarë ti? Nesër është robot. Ora, po jo, thuaj kush i vodi zgjedhjet, kush i vodi zgjedhjet, të thuaj ti. O Beno. Për këtë janë të interesuar qytetarët për ty për ty. Për parimet të gjithë partia. Ai ke pi ilaçet sot apo? Je antar i partisë. Ora çfarë po thua? Je antar i partisë, shko në parti. Ai ke pa që do hapen kutitë. Nuk ka pse të pse të njoh legjitimitetin e kësaj. Se s'ta kam numrin e telefonit se ta çoj me mesazh se çka ka vendos. Na nxjerr në insert. Zoti Meçe, janë hap kutitë në Durrës. Kutitë e Durrësit do numërohen pas Tiranës dhe pas Fierit. 3 vjet, 3 vjet mbajni procesin e numërimit të penguar në Shqipëri, se asgjë s'keni përfituar. Po s'jam për atë unë mor burrë, jo. Po më ngatërron mua me ndonjë tjetër. Se je për ata. Po e ke gazetar, kjo quhet në gazetari pengmarrje. Po kjo pra që po po e morët peng emisionin. Po s'po e marr peng ai thotë se është hap Durrësi, ora është hap Durrësi informoje se ndoshta mos e besoj. Ai po të ndihmon. Ju po ndihmoni njëri tjetrin për të marrë peng emisionin. Jo, jo, informoje. Tani unë s'je informuar. S'do gjuaj me shishe tani. Njëri e ka monopolin.